Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin në kanalin Monitor TV. Këtë herë do të flasim për magjit. Ka njerëz që besojnë shumë që magjia ekziston, ka njerëz që u duket si një diçka e paimagjinueshme, u duket si një gënjeshtër e trurit, por ka njerëz edhe që e përjetojnë atë. Unë për vete besoj, sepse edhe kam parë dhe e di që magjia është e vërtet. Dhe pikërisht Xheneta Fetau, një protagoniste shumë e ndjekur nga Media Ros, një ish banore Big Brotherit, një gocë që në fakt ka bërë revolucion në Big Brother me karakterin e saj, me natyrën e saj, me burërin që e karakterizon brënda shpirtit të saj. Xheneta Fetau dyshon se në apartamentin e saj ka parë magji të zezë, magji të frikshme që mund të jetë një magji për ndalim të fatit, mund të jetë një magji që ta ndalon të martohet, mund të shkojnë gjërat keq, mund të mos ketë fat. Domethënë Xheneta Fetau dyshon shumë se në apartamentin e saj në Prishtinë i kanë bërë magji. Në një bisedë live në TikTok mes Xheneta Fetaut edhe Malsores, ndodhi një moment që tërhoqi vëmendjen e shumë ndjekësve, domethënë kanë qenë live në TikTok dhe normalisht kamera kapën çdo gjë. Xheneta e njohur për energjinë e saj foli hapur për një shqetësim të madh që e ka përfshirë kohëve të fundit. Ajo ngriti dyshime të forta se dikush mund t'i ketë bërë magji të zezë, apo siç njihet ndryshe në popull, sehire, në banesën ku Xheneta jeton. Gjithçka nisi kur ajo i drejtoi një pyetje të thjeshtë Malsores: a beson në sehire? Por përgjigjja e Malsores ishte e shkurtër dhe e prerë, duke i thënë jo. Megjithatë, kjo nuk e ndali Xhenetën që të tregonte historinë e saj. Dëgjoni çfarë historie ka, do të merroni fare, më thënë magji, e di çdo të thot magji, ja shkatrojnë jetën tjetrës, e lën pa martu, e lën pa buk, e lën pa jetë. Me një ton të ngarkuar emocionalisht ajo rëfen: se mua po më duket që dikush më ka bërë diçka në këtë banesë, thot. Se si vi, thot, në shpinë time, unë kur nuk flej rehat, thot Xheneta. Natën shoh ëndra të çuditshme, ëndra me njerëz që kur nuk i kam parë më parë. Kjo gjë më bën me dyshuar se ka diçka këtu. Realisht, personazhet publik janë tepër të eksponuar dhe eksponimi i tyre i tepërt normalisht që u bën edhe magji të zezë, përjetojnë edhe tmerre, përjetojnë dhe paranoja, përjetojnë gjëra të ndryshme. Malsoria, habitur nga fjalët e saj, u përpoq që ta qetësonte, duke i sugjeruar se ndoshta shkaku i gjithë kësaj mund të jetë krejt tjetër, madje dhe diçka lidhur me hasmërinë apo me energjitë negative të njerëzve. Zakonisht energjitë negative, kur janë të tepërta të njerëzve, ju e dini shumë bukur, sulmojnë shpirtin dhe në këtë rast, domethënë Xheneta ndjet tepër e sulmuar dhe tepër e pambrojtur, domethënë tepër e vetme në gjithë atë ambient. Po Xheneta këmbëngul akoma që ajo tregoi një detaj edhe më interesant. Kudo që shkoj, thot, qoftë në pushime, qoftë në hotele, në Shqipëri, apo edhe në banesën e ndonjë shoqeje, gjithmonë, thot, flej normal, pa asnjë lloj shqetësimi. Vetëm në këtë shtëpi unë nuk gjej qetësi, thot, është tepër e çuditshme, thot Xheneta. Sipas saj, problemi lidhet vetëm me këtë banesë. E lodhur nga kjo situatë, Xheneta mori edhe masa praktike. Ajo rëfeu se kishte thirrur një pastruese dhe së bashku me shumë kujdes kishin pastruar çdo cep të shtëpisë, me frikën se mos ndoshta dikush kishte lënë diçka brenda, por për çudi nuk gjetën asnjë gjë në shtëpi. Megjithatë, problemet vazhdojnë. Ajo u shpreh: njerëz kam hall të madh, as pastrimi nuk më ndihmoi. Prap nuk më merr gjumi. Prap shoh ëndra të çuditshme. Një natë më duket sikur shoh 500 njerëz të panjohur në ëndrat e mia. Domethënë, siç duket, kjo revolta e madhe, kjo energjia negative që u drejtua drejt Xhenetës, kjo urrëtia e madhe, ky mbledhje i madh që njerëzit e morën sikur ta kishin personale, jo sikur po e kthyen personale me Xhenetën. Kjo e dëmton pafund të Xhenetën dhe normalisht në shpirtin e saj, se mund të jetë ndonjë shpirt tepër i butë, tepër e ndjeshme, tepër paqësore, tepër njerëzore, se zakonisht shpirta që plasin menjëherë janë shpirtra të butë në thelb, ndikon shumë dhe siç duket ka erësuar rrugët e jetës së Xhenetës dhe kjo Xhenetën
e ngulfat, e tmeron dhe e çon në përëndra të çuditshme që shikon deri në 500 njerëz në një ëndër që kjo do të thënë është e tmerrshme. Ky rrëfim i sinqert i Xhenetës hapi diskutime të shumta mes ndjekësve. Disa e mbështetën duke besuar fort se në raste të tilla mund të ketë ndikim energjia e keqe. Thënë energjia negative është tmerri i shkatrimit të jetës së njeriut, apo magjia e zezë. Të tjerat e këshilluan të mos merret shumë me këto mendime, duke i sugjeruar të mendojë më shumë për shëndetin e saj mendor dhe qetësinë shpirtërore. Një gjë është e sigurt, rrëfimi i saj la shumë pikpyetje. A është thjesht një shqetësim psikologjik i përhershëm, apo vërtet ka diçka misterioze që e pengon të flejë rehat vetëm në atë banesë? Pyetja mbetet hapur dhe ndjekësit presin të shohin se Xheneta do të zbulojë më shumë në ditët në vijim. Dhe kjo në fakt ka qenë një pikpyetje. Se si do të merr fati i Xhenetës? Unë do kisha dashur të marr mendimin tuaj, shkruani në koment nëse dini diçka se si shërohen këto gjërat, se çfarë duhet të ndjekë një njerëz i cili mund të vuajë nga magjia apo nga syri, domethënë janë dy procese të ndara. Do kisha dashur të marr mendimin tuaj në koment.